Do budallt po shkrujnë në koment, po thojnë, pse veç po fol keq për Kosovë, ti je një budallt. Une nuk foli veç keq për Kosovë. Une, nëse nuk kom qef Kosovën, une kisha jetu në Amerikë, nuk kisha ardhë mas. Ej, ej, nuk jem tu thonë se është ven e keq, po nuk është një ven botë se është perfekt. Po pra. Edhe une bëj hajgare se nuk din qysh me gra kerrin. Ti, une jom ardhë këto, kom hip kerr me ti. Edhe as ti nuk i dit me gra kerrin. Gati jena dek. Gati jena dek. Une kom qitë seat belt. Jom tut shumë. Kush ka jep licencën që të gru? Na i thejmë rregullat në komunikacion, është e vërtet. Yeah. Listen, Edhe kjo të bën nervoz. Po, bën nervoz edhe e shala, e shala që to na munen me ndresh edhe me vesh seat belt. Është shumë dangerous mos me vesh seat belt. Edhe une e kam familjen se këtu në Kosovë se janë dek me aksidenta, me kerr edhe është shumë gjynan, like, më falem nëse doket se jam tu bo hajgaret për senet se janë shumë e ronë, po, unë du me po Kosovën ma mirë. Edhe shka tjetër se është e keq në Kosovë, është qikat janë pak të lazdru. Pak janë lazdru. Dojnë, nuk jam tu thonë krejt, se mos shkruj komentat, o, krejt qikat nuk janë qashtu, po, e di se krejt qikat nuk janë qashtu. Nuk jam tu folë për krejt qikat. Po, do femnat janë tu negu propaganda e Amerikës. Edhe mënojnë se është mirë me konë boss babe, edhe me konë krejt plastik, edhe me shku në klobat. Edhe me pas sugar daddy. Oh my God, as mos fol për qitë punë. Okej, Shqipdon, une. Shqipron. Shqipron, sorry. Mu më vjen mirë që ke qenë pjesë e jona sot, edhe mendoj që kena shumë tema që duhen mi fol bashkë. Oh yeah. Por për sot unë mendoj që bolli kena thonë, edhe të falenderoj që ke qenë pjesë e jona. Hey, faleminderit shumë. Kam shumë respekt për ti, okay? Edhe pse më shumë më ke thonë sonë të gjanat të cilat nuk e di si kam i pranu publiku, po si do që t'jetë faleminderit. Ane. Thank you. Njerëz, ky ishte Shqiproni e ju rrini me First Channel, but me veten, shumë të kujdesshëm me të tjerët.